Në emër të qeverisë, ministrja e drejtësisë Tilda Gjoni e konsideroi si të patolerueshëm vendimin e dhënë nga gjykata e apelit të krimeve të rënda për dënimin me 25 vite burg të dritandajtit. Vendimi i trupës së gjyqtarëve për pranimin e gjykimit të shkurtuar dhe uljen e dënimit me 25 vjet për një të pandehur që akuzohet për vrasjen e 4 policëve tregon qartë se kemi të bëjmë me një afer korruptive dhe në kundërshtim me kodin e procedurës penale. Ndërsa ministri Brendshëm Sander Leshaj tha se autorët e këtij akti do të përballen me ligjin, edhe pse nuk mund të jap detaje, deklaroi se operacioni Forca e Ligjit është vënë veprim të plot për të adresuar me të gjithë forcën e së drejtës atentatin e qartë, brutal dhe skandaloz. Ministri i Drejtësisë tha se do të kërkojë në Këshillin e Lartë Gjyqësor marrjen e masave të menjëhershme disiplinore ndaj gjyqtarëve që ulën dënimin për dritandajtin. Ndërkohë i kërkoi komisionit të vettingut që në vlerësimin ndaj gjyqtarëve të mos merren vetëm me çështjet e pasurisë, por edhe me vendimet që ato kanë dhënë. I kërkoi komisionit pavarur kualifikimit dhe ONM-s që në vlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të fokusohen në elementë të tillë që çdo gjyqtar ose prokuror me vendimarrjen e tyre kanë mundësuar që grupet kriminale të shpëtojnë forcës së ligjit. Trupa gjyqësore në procesin ndaj dritandajtit ishte e gjitha e deleguar nga gjyqtarët e apeleve në rrethe, pasi të gjithë gjyqtarët e tjerë të krimeve ishin konsumuar gjatë manovrave procedurale të pandehurit. Tre gjyqtarët e Shkodrës, Fuat Vjerdha, Lindita Hoxha, Aleks Nikolli, si dhe dy nga apeli Vlorës, Skënder Danimi e Petrit Aliaj, aplikuan gjykimin e shkurtuar një mas përfitimi kjo që përflitej prej kohësh. Ndërkohë asnjë nga gjyqtarët që dhanë vendimin nuk ka kaluar ende në procesin e vettingut.